Ti ki del me 200, pa ja 200 asë o del me. Vallohi në punë shtetit si më ko kur. Po një kanë ka të një jeta ma mirë, më ai që do me punu se në sherë. Shënjestër.net. Pakën këtu së në futbol kur gjë me thu. 30. Ja, i vogël e numri. Pak. I dore më bo. Ja, më pa i qyrë nuk banë. Po do të më qumin shuën, për flodhi mi kulluat, për... Qenë që që këtu e që qetë badihova se s'hanë. Vallohi në punë shtetit si më ko kur. Me të ukë që shtu më këtu mor ka pak. S'ka kur gjë pi bujqësisë. Pak pore janë. Pak pore janë. Pak pore janë pi bujqësisë. Se këte na nuk një më kërkush. Se me konë tjera venat një mujnë. Po vallaj fitim unë për të kallëzoj. 250 euro i kinë gjushit si vjetë. 10 kinë gjatë 2500 euro. Me bo sasi ma të madhe, bo i dare më bo. Kur shtohen dimni, do të mi këshyrë. Nëntën pa orë mi këshyrë ka herë s'ban. Se mund me ronë grazhde, thuf. Ti kur si e këshyrë nëntën e se këshyrë kur, ti e s'kish ka i ban. Kena pos lëpe bëllica, po tani kena hje ka thu, tash vetë dy copa lëpe dhe qëto dhanë. Ti duhet me ditë mi mja këshyrë kingjat mi drejtue, se mund ma ki sa dhe kingjin nesër. A kingji cuf, farë duhet me ne gati, se pa ta gji, nuk shtohet dy herë. Dikur se të kumshi ti kinsh 500 euro, po s'shitet. Ti ki del me 200, pa ja 200 asë o del me. A ja ty cufo. Një kanë ka të një jeta ma mirë, më ai që do me punu se në sherë. Se ti në katun sot mund me dalë më andi ka. Po. E në sherë ti pi baneseve, ki me rati poshtë edhe mu kthye. Po për dikon ai që s'do me punu, shehri ma i mirë. Ma kallaj e ko. Puna shnetës ma mirë në kathon. Ma mirë në kathon. Shënjestër.net.